Presidenti Bajram Bega ishte i pranishëm në forumin për gratë, paqen dhe sigurinë që po zhvillohet në Prishtinë me pjesëmarrës nga 40 shtete të botës. Gjatë fjalës së tij, presidenti Begaj e vuri theksin në rritjen e rolit dhe fuqisë së grave në jetën politike dhe shoqërore të një vendi. Begaj tha se ka ende shumë për të bërë për fuqizimin e grave dhe vajzave, për integrimin e tyre në rolet vendimarrëse. Mbetet shumë punë për të forcuar gratë dhe barazinë gjinore. Paqja dhe siguria nuk mund të garantohet pa barazinë e plotë të burrave dhe grave në të gjitha nivelet e vendimarrjes. I rëndësishëm është arsimi për gratë dhe vajzat. Investimi për arsimin e tyre hap jo vetëm mundësi të reja, por i përgatit për të sfiduar normat dhe tabut. Duke u ndalur në konfliktet që rajoni i Ballkanit i ka pasur të shumta, presidenti Begaj u shpreh se barra më e madhe e këtyre konflikteve është mbajtur nga gratë. Ballkani ka qenë dëshmitar i konflikteve që kanë lënë shenjë të paharrueshme në tokat tona, por edhe në zemrat tona dhe gjithmonë do të mbetet në kujtesën tonë historike. Ndër ata që kanë mbajtur barrën më të rëndë të këtyre konflikteve janë gratë. Forumi për gratë, paqen dhe sigurinë zhvillohet në Kosovë me 15-16 prill. Mbi 40 lider, ekspert, akademik, gazetar dhe përfaqësues të shoqërisë civile janë pjesë e këtij forumi, ku mbahet edhe një video adresimi veçan nga Hillary Clinton, sekretarja 67 e shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës.